doktor, hiç bak böyle. Sit bon rezultatet, ju munën i me mi pru munë shpi. Ose pse ju o përshambull edhe më vaj për munësh. Pa kur fat problemi, po dhe? A i dhe historiku gjeku të krejt komplet? E shumë mirë, shumë mirë, falimderit. Shumë falimderit. Ja, që më moni kjo andër. Hej, bërë sot. Për amenoj e gjeku do me në dorë djali James Bondit. Së të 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 ka s'po të qojnë këto andra, mu të me... Ue, qa bubre? Po thu që qka shpite për në rezultatin, asë është e mundu në Kosovë, asë kohë si profesionista. Jo, më qëfar? Bravo, e një asini, e një sajde? Po, po, isha duke dalë. Ja, falë njështë. Mendova ti... Vaj, ku sheni jo? Vaj, qeni? A qeni më fmit ka ndalë me shetit psa api i te, pas kam ble qeni. Ku? Qeni ndë? Jo mu uja dhash pore ta ti qeni dhe më rajti. Qush qeni ti ki dhëm pare, a? Dhe, po, jo më, o ti hej, po uja dhash pore më mandrije qatë grunë që ke ullë qatë nejse, i thash, bëm a goti për dritë ditë, vi e marë, e a i zahere pas ka pas në rjeshë për e vjeti, e jo mordë me i morë polet, o, muhtrën e tina se e kesh pa marë duhet. Shka më falë, zëtë mi, a kësha mujt me të vetë, ku shjeti? Pa, unë jëmë Sabajdini, Sabajdin Aslani. Vipi një familje tjekët. Por tonë ka në orë të ejë Selanikut Junonit, e ikë pëj masokrave të Helenit, e prej qamëris ikë, e dollë mimë me dvezhën të patë. E atje hini kroli Sërbis, prej e grij, dë dollë nga lakë, e dë kushere dollë në kabenitë. Shqiptarët historinë kejt me dhe kjeka. Shqiptarët qyri në apet me ndohës. Edhe? Thanë që a i farqenja kështë i mbëtër pa martu. Mësje, ti? Se valha koke, si kur ajo rezja e Zabelit ati, që prarë të kruj pëllesht ka shagitne. E koke si flodi para opshtine kur përret për i zvëndja. Ti më që e komplimit. Jo, une jam gruja, edhe ki kujdes se po të kërset na i plum ljullë të balit. Mo, që shbre asë. Eo, po që dikush kesh pos në fokë për t'kaldzëj. Pa shazotin, unë pa pik në foke, 4 gro umë kanë dekë. E më roma para një muje, 14 fmi mi kalo. 14 fmi me 4 grota? Ju, mëre, po s'me këtë të fundit, se me krejt me im ledhë të tona, na i kem diku 27 atirë. Je, janë valje. 27 se minirë në kumë për cilë të burë. Jo, në jem a diko tile modhe. U përbezaj, boba, jemi ka posë 3 gro, dë me dho, komplet të tonë, jem 14 vlasni. Që së kam interesant, e zotni historiku e të familjarë, Gjeku nuk është këto? Po. E kur të kthehet, unë i tregaj që e konti edhe që ka po lype dhe krejt këtë historinë të onde, së është problem, ta shurnani munën i me shku e me nalu, unë e kom 100.000 për. Aj, ty beja, kurri, ja të cëkja, ja s'li vriti për shtuajt për ma bo për hajrë, mu e trene tina, ja s'li vriti në vë, që të rri. Po që në dëma? Ha? Me, po, valoj me sobit që është e pa temnin me Azahera, po, me Argendije, po, ose me Ien fund, që për ma për hajrë. Qupa ma për hajsh për të prisën burin his, ashtë të kështë gratë për kullën në shpetash. Po, bala, që ashtu është gratë ma në fond për kullën në për shpia, edhe në këtë shpion e kuna, po... Po më vjen keqë, argjente nuk muj me të adhonë. Nuk muj me të adhonë se ajo është qa që mirë, ajo është... është te për e mirë, është shpirtit lirë, është e urtë, është e drejtë, kur për e zonin nuk janë i këjtë fmit mi ka rritë. Ajo, mës t'i shkon ajo në zdi qa kisha bo, shpirt binjake kom, si motër,
Qa ti thom unë më nga? Qa si ku ka? Jo bre, ja ola që bëma përher. Ja që shë shvidoj ke gotë e mirë. O, më tranove, ej, më tranove, bëma përher. Më tranove. U prish dyjaja. O, po më vjen keq, zotni. Po sinqerisht, unë s'muj. S'kom mundësis. Iu, që... Në regërsirë paske ikur e gjykim, dhe njerëzit paskan humbur arsyen. Pa kam dulë këtë tekst, ma hej, që më ramadurën, bëma për herë ramadurën? Jo, zotni, unë e që një qenarëm të të thona, jo vetë vendosë, edhe o konë partit këtën, e, ma ndekurat kjo qeveria eri e largun pi punës, po nas deshtu me botë ma dhe e majtëm, unë nuk moj, unë s'kom mundësi me t'a dhona argjeni. Po jo bre se bone. Që bre bëma për hajë, bëma amadurën, hej. Po jen ketë zëtni, une nuk vendosi për jetën e, soja e vendos për vetën e vetë. O, që bëma për hajë, hajde që bëma për hajë, amadurën bëma për hajë, se ti qysh jezë e shpije. Qysh për të shë, ti cëhë vendosë këtë shpijës të aprish kushtimin e dobi. Amadurën bëma për hajë. Faktor që une vendosin këtë shpi, po sinqeresht nuk... Ha? Hajde për hajë, ama bëma. Për hajë, ani Hajrë paqë. E, kësi valohë, qërë që po thëmë, se ajo ish pak e likështë, adin halë. O, që ku mua të roshë, po kua, di qështë ko me bo? Edhe kësi, kësë me të vi, në resmani se vi e marë mas një jove. Njesër ja u biju në kofirin me tesha, edhe dukohtë. E, valla. O, qënë, në liherë, me resë të porë e bleni në ilpiz dërse ku marru më bleni. Qa, përna të shargjendëna? Efri ma për nalët. Shë roba. Qa u bo mërë me roba? Qa u bo? Oj, hala gjenë duk prish dyjeja. Në ka tënë kemi ordha. Pëse, a i hudu me spedën qikën, tash e morë të boba jam. Tash e të merë ja stokën në gjithë. Ka dalë mëri se pja vret kokën be ta hongë, drejtë që i kry ta hongë. Ana këtu, këpë e këtje kuqës. Far njeri, o zëtë. Edhe i nimon, edhe tënë rrugën lapa. Njeri, në s'fëll palive, alajde, që e bo si zgatra vel. Si shtokë që e mon vigën e teshave, një thëmisën e mon. Po dhe posë po mojësha, e mu këshu mojti dhe i sëtë. E me s'kaj pa lidhja. Haj që atë e Allah ka ta ma një menel bre, se pëtu me dhonë me pi e më stëm vjellë. Qa mëre kështë? Ko ka bo budollë, që isha bebë mërë është, që isha? Mëri që i kënë tem kërri klindet kënë thonë me morë, gjollë mëre këka? Qa ke bo mëri? Po të më thesh, ko mërë bebën të doktoresha në dhumë tjetër edhe shkova me morë. Ku e mërë e këto? Po, në qpe doktoreshës ta jo dhuma tjetër. Ku që qënë edhe? Edhe që i ka jote këtu flejt edhe më dhe më një aprizhjumën. Po, e tani? Tani, hina në dhumën tjetër edhe keqaj qutë, e mura. Ku? Qysh moj, ku, në dhumën tjetër dhe asje të mnija? Ku në nëmë, o, qëfar budalit se i shekom? O, ëri! Moje, mëre, moje se dhe hamdia ka thonë vesh djollë, mësë më bërë një qikë. O, hajdi mirë se u ka pru zote, jo i muëtër. Thori me që këtë! O, vlo, dhe zë lodën e qëmë për pështin me një herë! Ku, hec! Qumej, që? Qumej, o e robë, që se kështë kësmetë sëtë argjenda? O e robë, që për qumej, pa shafa menës dhe, o e robë, hej, qumej, që se shtashtë edhe pak, dënë qumë. U, shkëlloj këtë shishat edhe përvlej se vjena e bjenë tomë një dëhen. O të lej qysh me qumëra ke njëri pa shafa menës. Qërë me shtinë e përfënje! Qërë me shtinë e përfënje! Ka dojë, bre Gjekse dhe tim tute. Qërë shkushat? Qërë, një që po bërtet. Gjeko me të adhon një lajmë.
Që falohemi këmë më epte? Hajtë atë... Gjek, veç që t'lut në adin para prakisht mësu hapare shumë, veç lojmi e ama diqka, Gjek. Kalzoj e ti lojmi në tënë njëherë, mësa një ta kalzoj të nejë. Rabi, po më kalzoj, shkoj që të, janë njështë. Je, hajtë atë thuma t'i lojmi në tënë i parë. Jo, be Gjek, thuj e ti tondin të pepar? Je, Rabi, te thuma lojmi. Ti dhe Gjek, hajtë të tashti, hajtë më ndinë si të jemë, Po dani me më marrë bukën të ushty cilë pja jep lojmet njëni tjetër ta, sa ma ka profesion ju, vaman. Mire, kiva, la, Gjek. O konjoni e ka lypë argjendën edhe ja këmë dhonë. Hero, qysh? Qysh edhe të tjo konë serumi me lypë argjendën se dhe të nuk e pisi. Jo, be Gjek, Gjekke, adena i me plesë erdhë me lypë edhe i adhash pëse qka serumi, qka serumi? Mre, serumi, po, pasi serum, këjshia, erdhë, erdhë simse të lypi argjendën, tha për një shok temin, me të po nejke, që aty të toksat, për rëshën edhe gjallashon. Dhe qka ti, qa ke bëti? Dhe aty mpre, aji sabajdini, aji me plis, aji këçti, mërdhesti, erdhë, ojdo, dhe ja puna për hajrë, Gjek. Me ke bëti dhe ti, pas ke dhonë edhe nek. Po, me pas me dhonë dy vena, për te e normal, bre. Po, ka dole dhe Gjek. Po, si kalëcu? Po, që për t'kalëca jo, Gjek. Pa vjen, pa vjen, pa të me bëna, i sen me bëna. Po, më dhe ti qka, Gjek, se s'ti që anë gjetu në kusë. Gjek, vlo, robë, si jetë përshëndet. Gjek, vlo, nashta edhe nuk është, ba din, s'po di, as vetë që është me të thëmë, nashta edhe në kafer. Valla, heç fer nuk është. Hiç fen nuk është. Edhe unë hiç nuk e di çam xhet, ashtu pa menu, pa, pa, budallic bre. Licion. Vëm ha bre argjin. Ma fokën e dyja se kështë posa, ha? A pas këtë një? Qka? Qka? Gjihëm pe ju, hajde më rëpëm anë i për hajde. Shëshyri, po për desha? Po që është zbedi më në unë e vetë pra në vë? Kone zgje dhe ala i lërgjin. Në koron zio i robi, erdhë njëri, më tha unë e pra në vë dhe qash, po, po, ish më së këqër, më së këqër, që? Sa dhejshit fetija atë randu martu, e kjena me të në shpe, që e tash? Martu në përshkoj, pa pa, ha ha. Qysh mëre për, me kënje feju mëre qysh edhe unë t'kom feju edhe unë t'kom dhonë? Qysh? Rob? Në vala argjen dhe unë e s... Qka? Qysh, qysh? Qysh e lënë mëre njëri këta me më dhënë mu, ej! Po, kë, kë po më jep mu t'i ka po jë mëre qysh mëre ashtë të veç? Ate me këmune t'ka me dhënë edhe hajnë! Fali mëre rob! Qa ashtë është argjen të shumire ki edhe du mi folë? Du mi fol, l'argjend, po, edhe onet kom dhun bre, te njoni. Ha, i kore që të shmeru kejt. Na? Shmere, që shmere të kake edhe të kake feju vetën edhe na dhëtë kena feju të tre vena. Pa e të gjoni të kom feju të kjoj, basi sërë mërë mëset lypi për një shok të vetën. Pa punën me të që ati pa përneke të tokë, sa taksis! I vetë një kishë rëtë më ati. Në argjendë të kom feju të sabajdini me plesi këqë i madhë te për i mirë. Qështë në marë që në përë unë e sa të jam feju me profesor doktorën, koku që a keni për mëre, hej! Ja te, te, si shpam, te! Kina i kina më kukë njëherë i kërta... Argjendë. Shko ti taj profesori, mas e ki ti për vjetën tone, shko të qaj profesori doktori, fërë me ta, shko me një herë marrë ta, e one me robën përfëllu me këta tënë, dyqysh me mujtë me prish, përfëllu me pithujmë, pithirëm, rabi i do të pithirë, me fërë një thonë falë, marrë gjendën, javë këna dhonë, për ju këna rajtë se kjo është e smutë, i bjenë të legë, u lapë nuk është për juve të. Hajt që vetë, cëtë, cëtë, cëtë. Ku mëre hajt që që hajt, cëtë, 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 dhe me kaj gore ati, nuk mujmë, nuk mujmë, se zë, ajo është profesor doktor, e në të është këtë, gjoshtit që s'ka në urdhesh, i ka, ju ka në bështërësu shumë kushtet ekonomike, edhe nuk ko, nuk ko, si ko rënët, nash, la nash, ta diri, ka dini, t'i ku, ma së e ngire sa i robe, se jeta shumë e pështiro, bu. Ma gjithë, po mjen keq, po qëfar budalaki e kena bu, po, hajtë se na ti dhojmë paret, vish marto ti që dash. Ha, ani, ha. Na ti hapim paret. Ani, mëre. Po, pam! E, po, bush! Po, bu, bre! Ate me me kane kështë në fejuhë dhe në gjendë? Ko?
Ata me janë pelagji. Aja i taksisti me ne. Kukuaj aja e pasajet e vet i vjetë, pepam. Shka, bre, ty, kush tha ty? E po shmërë të kësër unë me jaboni për hajë këkëshia, ju në jaboni për hajë alë në gjendë. Ata janë pa vlazni kitë mangu pa janë. Ati bëcëllës kë? Kush? Ky që pa të këthy prej Hollandës. Ky nazim... Baljoshi, nazim Baljoshi. Aj mangupi. Po bre! Vloj nazim për nblojnë nazim Baljoshi dhe këna dhonë qatë taksit. Bu! Ti e keshku i efeju me profesor atja. Ti e keshku, a? Mu të qu. Qeraj. Meni e me shku atje dhe me thonë që zbën. Kuku pa ty në zbën një aprisht atë e belagjia dhe sot lasdija në. Që ka duale më zga punja, thonë që ti... që ti belagjis. Se dhe sa bajdini tha, jemi 14 vlazni me ka 27-8 fëmija nonta. Meni e me shku të e profesori me thonë. A ju më feju me ty pa, pa që feju hëna? Ja nuk më më thënë me njerë pa që feju hëna, se edhe a i ko. Qa ko, profesore, për tjore hastrej dhe unë allat gjithë mësve palidhje, ti rivën i ka posë batë në gjithë, si a i krytore asë komunës, pa mësë më shtime, s'ma qitë gujnë me fullë, qëtë. Qa buj mëre, gjekë që kësoj veç shërin ja shojmë. Të vërë mu shërin ma shërin, pëse? Vetë këni shku veç shërin e keni bë, shë e kena dho, thotë. Thu ze unë e kesh bërin me më dho. Se? Shërin! Qka? Qka? Jo më e bëm se zbën. Jo, bën ma si pas mi pun me belagji. Pithirëm edhe pithëm fani. Peshpollum argjendën që e ka shkirë kirë. Po, pithëm, vëllo me na folë argjendën s'ko e ka shkirë kirë. Të i kalu këtë trenave, kalu dhe tang të ka përpjohës, tëk, po, tëk, trut në të, shak, tëlat, ja ka bilet në spitalja është në dhe me numër 3, 4 dhe 7. E ndo me në 3 pjesë. është ndo që ashtu me morë. Që ashtu në qenë, ha? Ha? Ma bësh, a darëm të shkeri alën gjithë në kjerë. A je mërë, ti normal, hej! Jack! O Jack mërë! Ma ki, bërë qa ki? E të mërë se fili sa bajdini, tha për 3-4 dakika e ma të. Po. E bela gjia, qërë që dha i ko 4-5-9 vlasnija? 27-8 fila. Haj, kuku. Nga me, qash, kur vjeme se se tira. Po sa se tira. Hesh me se tira. Të li, më pani, për ma me shumë keq, argjenda nuk o këtë. Nuk o këtë se... Qu me parashut, thuj, e nuk ju ka qelë parashuta. E... Qash. Apua? Që në nësë këri ka qëzu? Që të përdova? Kute në argjenda me vozit aeroplan? Qërë kjo tash? O, jo aeroplan! Parashuta për... Qime! Hera, di, po shkëme po të temë, shtati kom përpshetha, mësë i lakës ku jemë. Sera, a ty të kanë fiju, se kanë fiju edhe në gjithë me topë tyja? O, i kjo bre, po të borja, pa të mora dit. Kuku, ati ku ke konë qaja, i tha që mi ka marrë që janë i përët e mrejti. Ju për ata po kujtësore ato që ke, tha, apo ma ndresht ta kujtësoren, ja ndreqa, ja mora do pore, e tani zdi që avu dhe të shumë. E pëse kujtësoren, të naj nota? Shqip për thëmë! Po, një bre, balë që ka mirë të ati qka, so vetë pëse kështu pëse ashtu, ka pehe një epizodave këshyre lype gjeje, s'kim nevoj të ashtë në aty me ta spjegu epizodën detaje. Që? Gjek, une, jo, pës shkërre që aty, une pe qeli derën, jo, ti ktheja pare, qeq. E mërë me të mirë, ja pëthem pare, taj mënë me një herë pra atot për argjendën, ja pështjeli, unë e dyqyshi, ja paj në koti. Ha, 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 të bëllë dhe shëtë. Hala razolla, e një sirë. O, pa mujtës. Sirës. Umer habo sabahlak. Sabaj dit. Ha? Sam thjeli nej kusha? Pa e një sini, ma. Pa e një sini, burra. Mirë jim. Mëzoj për në e, si je. E nga një kam. Une ku më ardhë me pun. Se une e moj fjallën. Qërta ti, dukotin, se të pata full,
problem. Edhe neve valla. Çka? A ju, çka ju gjukurgju së të ira? Ne njëjse, po. Në një hobura. Puj man, puj mirë, koka. I koq, antim loke, a. Që? Qa keni, more? Se kjo mami nuk menon heç për qikët vetë, veç për argendën, që? Ve publik! Më falë të i zotni, se fmit kanë qef me folë bashkë kur duhet me shujtë. Kjo mërë, po, vish për virglat ka? Që? Hamdire! Që hamdi, hamdi heq? Ashti një kaj tut një? Po që në e thaj krypë e rej këto 12-13 katëmët vëllatë një thaj kokë? Gujnë e shkja, për të ferave? A për të morë i shtu, a për të fer? Ojmë, pasha zoti, pas ki burra ju këtë shbija, gozin ma kaci. Po, si një prava për del fer. O sha familën vesh në dërë t'i jepë. Po pa, që e ke jepi vesh, a e bon t'a vesh, a beshe mam? Ja, Andi! Andi ka peluj me blikën ludo kjen nga ty. Yes! Shyre në jare. Në një burra, në një ko, peshkatori, po e qkepshin rjetat në të na und, e po i qitëshin grepat që me nëzona i peshk. Ko të kopt polin, qato pe hajke mas polin. Po ngoni bre se jom edhe pak i zonën ngosht të qysh. Apo, hajt as po të nxen krevetja. Këti që api jep ka që shumë zërë ti, ka peshtrion toke dhe ashtu ju fshatartë keni qef, sa ma ka myki, ka vloga. Jo bre, po bre pasha zote, jem farti nxonën ngosht. E s'po di ka me a fillon. Jem bre, jem lihesh mësat një. Ja ti, porët e tua me t'halal. Po, mua puna e muatrës nuk e di nga ka dollë pak problem. S'pë di as qysh mja u tho as. Një hajt, të s'ki nevoj se e mërave. E mërave shëtaj. Të as për mërve shëmë të me thona? Jo. Për shkatorë e rabime dhe me ki qëtë grej pa të atin, për dënë me thonë që para se më arë këtë me lypë argjendën, kë ka shku ka lypë edhe tjetër ka, po tash ja kanë dhonë ata, para neve tash kësë mënët edhe atyne, mja marë qikën edhe neve, e pas ka orë për me prish vodën. Heo, po, vëllohë e bre bashkë, ade që ashtë të është se, ade nuk, mu i shavë. Usa mirë, Gjek! O bre mirë, korrja! Qko u bërë? Me thonë hodhki, jalë shumë qikën, Gjekët në shpejat e mëtërën, halë pa ja morë. Ja morë fëtyrën, kajna, do më larve, gashme të guri, da? Pa shafa meden, kjo pun veç gjoku e njona, mërë e vetë. Ande pisi, ojnë pa bësi, mëllere me shku në përt edhe mi morë atë. Ma to se bët gjoku të ingu, ma. Mo bre burë se pasha zote, qysh dush mirë mi vesh, në dash mirë mi vesh edhe me pole. Në dash, o, qyre, qysh dush mirë mi vesh e kom dhe tokë më butëvcë dë gërmis të Prishtinës 2 hektirë. Pasha zote, ja jepi e shpaguhu me veç falë, mami. Heq, pa, tëk, veç me gjaka, mërë veç. Së ke di që kom fajnë. Gjek, që, veç pak, Gjek, shpirti jam, pëse nuk po delë në balkon, shko që të coho pak, se qërë të shqipu, pis stresit, kritje, djersit, zamre, a me ajtë shko në balkon, me ndosh pak, edhe që une e kryt të pun, ajtë shpirti jam, flatit. Po tëfta, a? Gjek, hajtë zamre, kuku. Jo, bravo, brezuj, se qërë, ngro din edhe dhez luft, a pëtin, si kura jo Antigone Trojes, që e dhez luftën 100 vjeqare, Rusia-Amerika. A për dina jo me koli? Po, se s'ka rancivi. Që u bu, bre? Kur gjo nuk u bo? Kusho kjo djoli? Kjo djoli nuk është përkosh, pse? Kusha është përkosh nuk është. Apo shkon t'i djol, në balkon të gjeku që atje ka peqetsoje se s'oshtë mirë, veç kur t'hin mrena dhe gjun. Se aji trend është. Bre, po, allohe. O e për di që aji trend. Hej, ngëmni, jo veç atë ukën që u avash. Po i kom edhe një 30 ori në matë. Muni me jepër banes ashtë lirë, vesh Allah i le thuj mos gjumë. Valojnë, zotni, po më vjen keq, po Gjeku i pari repin në Kosove ka pru, që asë e është ajtë? Mo, bre? Shkullë, hej, zuj, ngëm, njesër unë e kysmet me saba të noteri i komunës aty, edhe po a përkthej të uktë juve, Allah i le që na falni. Hajde. Unë po flas, po nuk e di që ka me të thonë, valojnë. Se ajo është që shtu i trend, ajo lukë në shumë pe, po flasune, i që pagojnë.
qek, na vave një tokë tjetër, yes! Qka vërë, o qke ja, pashra faminin, pa prit, pa kujtu nga të një dytëk, jaqa! O qek, qeni, dhe unë prishvejesa dhe i fitun dy toka! Oj, argjeta unë kësha zemrën! Qal, pa dalë, mu për që të më keni dhona? Po, po, une. Mare, po kjo ka kasi ljoq, ku? E, ta shmur është rrës mja të nuat kongën, su a marjarë, su a marjarë, gri, pua, pua. Që e harre dhe, o, ku, ku, o, për masë kje i ljop. O, ku, ku, o, ku, ku, për ranë, mërë, është film, o, to. Ku e tash? Tash? Tash të dhe shërren, që tash nga e të dira. O e vërtit, brej, nuk i rren, në që shko për këtuj. Këtë shkoj. Kështu në televizora është? Në televizor nuk është. O në nërë televizorin edhe shduket edhe të dira edhe në televizor. O Gjek, që le më derin? A, kësë serum nuk i këshia këta. Që i me këshi? Ik majtese sën qa. Hej, kujti për babë, kujti babë. Me mamin është të bujë yoga. Po, edhe fa më zbëni shumë, fa është dërmë një poshtë, se duhet atë të koncentrim. Qka me nëve ti? Qa po, bre? Arzien, shqyqyrë mërë që dole, se nuk folet, mërë me këtë kastravec. Se, qa ka po, am t'i jo? Aja, ma gjenë, një ku moni dorës të në bërë gajnë për shta o. Ti e kam i mërë dardhët në borra, a di mërë që njësë të euron kushtën kila të me, ato mërë nuk jenë vishë dardhë, hajt, po ato i shia se mërë tash në oshin. Ta piqë të pore edhe hajt es tash nëse jorë për dardhë. A, një më këtë që përsa në një mërë në gëmë një. Ha, thuj tash blika, mi ka nuk mu shmollat, meri shtu pore, kafi edhe e të boj u shdo. E, marë falë njerë, se e më risko a pëshej madhi për e një musha gjepin të hola në zirra vilipojë në ne. Jo, hajtë tash në vilipojë, po hajtë e ti qëtu se ku me të kalëzu t'i shka. Hajtë. Që thire vla ju dy, hajtë rrini mas jardë tash. Argjen dhe nga. Fal. Kështu, one ku morë me ta jak një lajmë të hidhën. Bidi? Qërë, one qëfar jam të edin, adin të pas qef krejt dhe një një mu, adin edhe ty të ashtë me tjep të një shok jemi. Po a i shoku jem le e rritë në Hollanda, bidi? Edhe të ashe kanë këthy vla dhe unë nuk e kumë dit, po a i e shasi. Qëka me thëmë parë zëdhën? Qështë me thonë, kështë si bre, adin burë mi burë. Po, Hladjin, këta kësi që ka dosh më të martu me një hefëm duke. Jo bre, jo, nuk po thëm ashtu, adin kësi burë, po burë mi burë, api di vla? Aha, je ka dhe me thënë burë dha burë, a? Kësër të një vla? O, jo, Hladjin, o ka dhe me thënë që a e shkësem. O, Hladjin, ka menun që i moshkull që ta. E, ka li më feju me to. Tërës më me sfalim, pali edhe që ti, kastravec. Jo bre, për ata, po, Argjendo më shkrujti vla dhe më tha, unë e këmë gjithë fatin e jetës, adin edhe po shkëja në Holland, vla për marrë me veti, këtheja fa barët e dorës, mës adin, që ashtu qysh mi ka jetë, që ashtu unë e po ti këthej, që qysh të komplet i ki, barët që e mërë. Që ti grej, grej? Dhe në më thashtë e në halin e një më shku në detë, që farë njerëz edhe ju katënarë. Dhe ja da gjithë, tu preshën dy fejesa. Ta shkime të veç me rilin, tajman. Ka këshirëne, kur te këshirëne hëllë hëllë, mu veju e mu shveju s'ko ka biznes i kesh, a biznes për amelaj. Ta të iri në profesorin Ljoqkën. Hajt. Qysh mëre profesorit Ljoqk, të një për në ngucin profat, normal vëlla që ju ngucin se për ju shkone ato lakoj req, edhe plus numra tu ja u shkru në për teste, për mi kalu. Nisi që kur tak studosht me kuni mami, pesh. Nisa. Po e blikë, kështë hajde me ta shunë në vimin lejë këtonë që. Pse mërë nuk pëllaj më rohët kë. Oh, hini! Ku? Po më thirë Argjenda, ku marru ketë mi kalëzu. Shpre zemër s'ke full me to, kalëzaj edhe më stani. Alo? Alo? Rrugës në aeroport për Holland.
Vesh deshta me të kalzu se mes neve ka përfundu gjithë shka. Shka përfundu? Hëllon? Dung. Oj, mam, është të kojë tonë notë, salutin e kishë posë shkja alagjin. Ti është kojë të mba dëfës, kishë posë në vëjmero shihesh e kishë mush alagjin. Që në bu alagjin? O, nuk po fletoj, mam, të notën që shtu ka kojë. Ma, alagjin, folë mëj me mu? O, mam, djebre ke këkë shia kësë serumi, edhe në kalzaj dhe ajë taksiti që ka feju edhe në gjendë, s'po dhe në feju tash, po të ke mu këthy në holonë. Santa, qëta t'jo është, t'i t'kri që kthej, hem punojnë takse. Edhe thani me që e ka gjithë dashin e jetës e përkthejnë në hëllon, qaq. Kuku... Argjend, fol më i zamër që a ki, fol me mu pëse pëkon? Pëkoj, oj robë, se një herë nuk e pota asë një, ma se në ju bën dre, tash asë një më ka bë jeta si gazina. Qëshmoj asë një e ki profën, që ta një, qëshmoj ki profën? Për qëfar brëve, qëfar brëve, por zëtër, brëva më thiri, tha, përshkojnë halam se këm gjithë dashni në jetës. O, kou, kou! Profa me taksisina? Andi, qërë me nere e ku piktu i pisin janë. Mërë mos kesh ashtu pisin. Qërë bre, që shkesh? Normal që kesh, se se kuptëm botën e femnës mashkull, bre. Mashkull, bre. Argjend. Argjend, zemër. Këqyre robën? Qa me këqyre robën o i robën, roba si lëqë. Bësa na fogën e kësh posa i vlovi jema. A unë i shakun e nemne, a? I shakun bësh e nemne. Qysh më re për o fasi, unë se këm vërejtit, se këm din. E, moj hala gjind, plët ka, plët burat martum bile. Po, ti dush më gzu, moj argjend, pëse po kam bash dush më gzu? Shqyr që e ki marrë vesh edhe si e martu, ki mujt mu martu e me bo fmi e mandej me kuptu. Haj, pune madhe. Bëll mirë që t'pas ka kalzu, po dhe i ka qan, ej, u dha mari kofë. Ja, i që dha mari, shëlla i rëzët aeroploni, honde. Ira drëgi vike, majmuni. Ja, dhe gjeni më kukon ajë për ty, këshëre të qfar loqke je, këshëre po e bukurie, qfar bukurie ki te, ki bukurime punun në radio. Argjen, që ty robat disponon, po t'marë në deti, po valojnë. Kena po plan me shkundeti, ama ty kemi pas me t'lion në shpe. Po na me shkundeti në Turqit me mbodrum, me buqin që jemi marrë vesh, edhe ty po t'marrë qëtash. Edhe ato, komet ull në ull se, jo me qëfar t'parën, te piloti komet ull në aeroplan. Edhe ki mu knoqen, po te dhomen matë mira në apartman, cëllën dur zgjede. Edhe veç pishkruj buqit të t'abën edhe ty venin, ti veç Moskoj, zamre. Ki mu knoqe, jo, lazit. Nështë e gjenë atje në ajtë torë, edhe ajtë putë mira ata jonë, edhe kur jeshtë si gjendje që shto ajtë knoqë, shto vajtu shumë të knoqë. Kesh dhe argjen, tash Moskoj që i shkruva në djeti, ki me shku, ki mu knoqë? Edhe mu për mërë në ja. Pa po dhe? Hajtë mërë se s'ka ka kone shkrujnë. Po, dhe ola gjithë, edhe ajde qka, që kjo blika, ty ko me ta pagu një tretman, qëto për bukuri, edhe ki mu bo si mes, ki mi kol krejt me shkujt. Mi kol krejt me shkujt, kjo. Ka ku shi kol me shkujt edhe se ka moshëm. Se ma me gjuzime hajt edhe kjo. Aj, blik, a për një me e kemi ma pagu një qasi tretmoni për me mëzbukurua? Eve vi që këshër, valohi e nërzit latë ziru se adin së pëm kruhën. Po, po, a gjithë pro ju thëm me të depilu me asin gjithë si që depiluam bildi. Erdhën analizat e adënës gjekut. Qka pëthët, ha? Ka dole bre argjenca alo se qela qa pëthët me një herë? Ku m'fal argjend bre se m'fal zemre eme se pisikleti qa po del këtu t'ju t'bërtita që pata me ty e pata me këto. Që qëta shë këqyre edhe t'kallëcaj? E, qka po thot mama në Eliza? Okej, okay, desë one e di skenore, veç e pata për publik, se e. Në robë që po thot?
Dhe anë që s'më flasë. Jo, ju argjend, ju falë, më i falë, po halo se qela, kështu thonë që veç pe qeli, që, e qela, që, që. Tash e ledzoj une, edhe ju ka ledzoj që apo shkrun, ja u ledzoj me zot nal. Analiza e ADN-s mbi teknologjit më të fundit të testimit autosomal për të revolucionarizuar mënyrën se si zbulon historinë e familjes suaj, në këtë rast të zotrit Gjevat Demollarit, kemi hartuar përkatësinë etnike duke u kthyer në gjenerata të shumta dhe siguruar njohuri se nga cili rajon i Evropës është priordia e tij si në vijim. 12% është nga Greqia. 21% kroat, 16% nga Mali i Zi, 9% sloven, edhe 42% shqiptar. Luja, luja, ani thejshe Gjeku djoli i James Bondit. A ke kaka për lask. Bash, mame, akuk. A përshë, ero, bash, ta mam i lirë, pe lask, se krejt që aty ka u koni liria, në përshë atë të troje kjo koka ka pak, ka pak. Në të që ashtu, për ju aspe kuptoni, a? Qka? Qysh më reqë ka? James Bondi pas ka priardje i lire. Hey, që tash mu kujtu skenare. Mori, ata nuk kanë ardhë me feju argjendën, po për mu? Ko, që për një me, balo, i kretë që do që për me me bërë e kanë mi u këthy, ta dini, a? Ta dini. Një nxarje pasakon sot ka ndodhe me qasë si pas dyshimeve dhe raportimeve ka të bëjmë e familjen e Gjeksetrës. Qa, edhe në televizor në lojme e kanë qitë punën e fejesis. Është të kidnapuar një djallë dhe supozojt se këtë e kanë bërë familjarë të Gjekut. Qilin djallë, mërë qëfar djallë, që e të folë? Me qasë, nga presioni i Hambiut, të birit të Gjeksetrës, i cili nuk pajtoj që fëmija i ti është vajzë, e kanë ndruar me fëmijun e huaj me një djallë. A din që ju thash, krejt kanë mi u këthy? Që? Pajtesa. Jo, nuk e diju në kush, po ngonim. Babai i fëmijut ka kërcnuar me jetë nga se ky është shqiptari i vetëm që përndiqet nga Interpoli si pjestari Interpoli. Se qëfar do të pëjtë Gjeksetra tani e tutje? Nga se që që dim dhe i njojmë Gjeku është edhe prijes, apo si shnjët Head of the Five Families, ju lajmëroj me ko. Aj mëre, zatë që së shkru më rahatu kjo shpi kur njetë. Qoj mam së serial është më oku më qëfar mami është ta kri tripa. A? Që kjo... Krej që kjo nxarje do më thonë e vërtet është ta? Ku mam rreqa shtu? Krej që kjo për një me është ta?